të bëj për 4 raste personash të sëmurë me Covid në rrethin e gjërë të miqve dhe të familjarve. Dhe në këta 4 raste, njëri për cilve shumë serios, kam prekur edhe një herë atë që me siguri edhe ju, edhe ata që na ndjekin dhe që kam patur fatin e keq të ndjekin një të sëmurë me Covid, e keni provuar që sistemi është në kolaps, që mjekët të cilët merren me këtë punë janë të super ngarkuar dhe të lodhur, që të marrësh informacionin e vërtet se në çfarë grade ndodhet infeksioni dhe si duhet trajtuar, është një kokçarje më vete, duhet të paktën gjysmë dite, nga një herë dhe një ditë të tërë, ekzaminimesh pasi ke rezultuar pozitiv për të marrë protokollin e duhur të mjekimit, dhe në të 4 rastet që kam ndjekur personalisht, pavarësisht prej kërkesave të familjarëve, për të tamponuar në këtë rast 4 bashkëshortet e 4 të sëmurëve, tamponimi asë që nuk bëhet fjalë nga instancat shtetërore. Dhe në instancat private, ju e dini, kushton minimalisht 100-120.000 lek të vjetra. 4 raste personalisht vetëm në këto 24 orë. Dhe po të shikojmë vetëm shifrat zyrtare të shpallura ditën e djeshme, e kanë të pamundur me gjithë përpjekjen që bëjnë për të fshehur të vërtetën, dhe përpjekja më e madhe për të fshehur të vërtetën është mungesa testimeve, të fshehin tendencën rritëse të infeksioneve. Me 30 tetor ditën e djeshme janë raportuar vetëm nga instancat shtetërore 319 raste të reja. Dhe kjo shifër, si që thashtë dhe më parë, nuk përfshin me qindra raste tjera të cilet as nuk tamponohen, as nuk raportohen. Janë me fat ata pak që kanë mundësi të pagojnë tamponin në instancat private, ndërsa janë të shumët ata pacient të cilet presin 5, 6, 7 ditë që të marin tamponimin dhe përgjigjen e tamponimit. Dje ju lexova një mesazh nga një zotëri në Korçë, i cili thoshte fare qartë, ju deshën 10 ditë që nga momenti i simptomave të para të Covidit, që të bënte tamponin dhe pastaj të merrte përgjigjen e tamponit. Ndërkohë që bashkëshortës i kanë refuzuar deri në momentin kur mësoi mesazhin para 2 ditësh, ti bënin tamponin. E gjitha kjo është përgjegjësi e një njeriu vetëm. E atij që pavarësisht thirrjeve të mjekëve, thirrjeve të ekspertëve, thirrjeve të OBSH-s, thirrjeve të opozitës, thirrjeve të përsëritura të mijat në emër të opozitës, në emër të interesit qytetar, prapë se prapë refuzon të hedhë 4 hapa minimal për të përballur me aspektin shëndetësor të kësaj krize. Spari refuzon të rrisë numrin e testimeve. Ndaj dhe numri i rasteve të reja ditore vazhdon të mbahet artificialisht i ulët, sepse me rritjen e numrit testimeve do të mund edhe të evidentojmë ata të tjerë të cilët sot fshihen mes nesh të infektuar dhe vazhdojnë shpërndajnë infeksionin për shkak sepse Edi Rama refuzon të bëjt testime si gjithë vendet e tjera. Dhe së dyti, pasi ti evidentojmë, të marrim masa jo vetëm për ti izoluar dhe kuruar, por edhe për ndërprerë zinxhirin e infeksionit. Këto janë 3 hapat thjesht të cilët mundësojnë që kurba e infeksioneve të mbahet sa më shumë nën kontrol. I pari dhe kryesori pra është rritja testimeve. Së dyti, si që kam parë, dëgjuar dhe prekur dhe vetë, jo vetëm këtë 24 orë që i kaloi, një vuajtje dhe një dhimbje dhe një problemi jashtë zakonshëm për njerëzit, është pasi merret vesh që kanë marë Covidin, nuk kanë para për të paguar paketën e shtrenjtë ilaçeve që duhet për të trajtuar këtë. Dhe paradoksi apo e keqja këtu është që sa më të moshuar dhe sa më të pamundur të jenë, aq më shumë ilaçe ju duhen. Kjo nuk do të thotë që të rinjt dhe të shëndetshmit nuk kanë nevojë për trajtim, por rregulli me sa duket është që sa më i moshuar të jesh, sa më shëndetlik të jesh, aq më shtrenjtë është paketa ilaçeve për cilën ke nevojë. Dhe këta janë një kategori njerëzish që si rregull po kështu kanë të ardhurat më të ulta. Jam pensionist,
me të ardhurat mesatare prej 100-150.000 lekë të vjetra në muaj. Ndërkohë që vetëm paketa antibiotikëve dekstametazonit e tjerë e tjerë që jepet standard për këtë lloj moshe nga mjekët kalon shifrën e 400-500-600.000 lekë për një trajtim. Sot, si çdo ditë, përgjegjësi për këtë situatë është zhdukur dhe ka inskenuar me regji qendrore një shfaqje bajate, duket se në një muaj ka shkuar nga 6 herë tek aeroporti i Kuksit, aeroporti i Kuksit i ndërtuar nga Emiratet e Bashkuara, i cili po shkatrohet që të rindërtohet prapë që të vidhen ca lekë. E para punës lëvizë si pushtues. Kur më parë në historinë e Shqipërisë nuk ka lëvizur një kryeministër me autokolona para dhe mbrapa rojesh. Nuk e di nëse rojet janë aty për të vrarë Covidin që mos të kapi rrugës, se nga urrëtia e popullit nuk e mbrojnë dot. Por, më e rënda në këtë sjellje aspak kryeministrore, është përpjekja e përditshme për të ikur disa pyetjeve të thjeshta. Pyetja parë, pse vazhdon të paguash para për inceneratorët dhe nuk paguan për të bler testet? Pyetja dytë, pse vazhdon të paguash para për oligarkët dhe nuk paguan para?